Dosja e skandalit ekonologjik u e finalizuar me shumë buj nga Prokuroria e Tiranës është transferuar për hetime të mëtejshme në Prokurorinë e Posaçme SPAK. Vendimi për shpalljen e moskompetencës është marrë pak ditë më parë nga prokurori Bledar Valikaj, i cili ka vendosur që këtë çështje ja kaloi për hetim më të thelluar prokurorëve të SPAK. Mësohet se tashmë kirurgu i Spitalit Onkologjik Edmond Gashi, ish zëvendës drejtoresha e Qendrës Spitalore Nën Tereza, Brikena Qiriazi, koordinatori i Spitalit Emiliano Lela dhe mjekja e Spitalit Onkologjik Alketa Ymeri Pere akuzohen për shpërdorim detyre. Paralelisht me këtë hetim, Edmond Gashi dhe zyrtarët e tjerë të kësaj dosjeje lojtohen edhe për pasurinë. Vetëm Gashi disponon 13 pasuri të paluajtshme. Bashkë me mjekët në SPAK përfunduan edhe administratori i klinikës Megis, Halil Gashi, dhe administratori i farmacisë Florian Marku. Kjo çështje fillimisht është hetuar në SPAK, por më pas ishte prokuroria Dorina Bejko që ka shpallur moskompetencën dhe dërguan për hetime të mëtejshme prokurorisë së Tiranës. Përgjatë hetimeve të kryera, Prokuroria e Tiranës pak ditë më parë konkretizoi hetimin, duke vendosur 6 masa sigurimi për mjekët, ish zëvendës drejtoreshën e qendrës spitalore dhe dy farmacistët. Prokuroria e Tiranës tha se gjatë hetimit ka rezultuar se pacientëve që do të bënin radioterapin apo ndërhyrjet kirurgjikale u kërkoi të shkonin në klinikën private Megis, ku pronar rezulton vetë mjeku Edmond Gashi. Shërbimi faktikisht duhet jepet falas në QSOT, por edhe pse pajisja e kobaltit ishte e rregullt, deklaroi se nuk punonte. Madje gjatë hetimit ka rezultuar se pajisja nuk ishte e vendosur në dhomën e duhur të izolimit, duke përbërë rrezik për pacientët. Në dosje evidentohet fakti se kontrolli i lartë i shtetit ishte bërë një audit në 2022-shin rreth situatës në këtë spital, ku zbuloi një numër të madh shkeljesh, duke hartuar edhe një sër rekomandimesh, por që për rastin nuk ka pasur referim në prokurori. SPAK tashmë do hetoj skemën përmes së cilës mjek të spitalit të onkologjikut shisnin ilaçet e spitalit tek subjektet private. Gjithashtu, ata dërgonin pacientët për kurim tek spitalet private, ndërsa më herët kishte refuzuar t'u jepnin shërbim në shtet, duke nxjerr alibi të tilla si pritjet dhe radhët e gjata, kur në realitet nuk rezultonin të tilla. Në lidhje me ngjarjen në fjalë, pati reagime të forta në opinionin publik, por edhe atë politik. Në rrjetet sociale vërshuan reagimet në lidhje me përgjimet që fundosën punonjësit e këtij spitali, që bënin pazar e hapur, madje edhe planet për pushimet luksoze në Tajland apo Maldive. Personat e përfshirë në dosje: Edmond Gashi, mjek, arrest shtëpie, shpërdorim detyre. Alketa Ymeri Pere, mjeke, detyrim paraqitje, shpërdorim detyre. Brikena Qiriazi, zëvendës drejtoreshe e QSOT, detyrim paraqitje, shpërdorim detyre. Emiliano Lela, koordinator plan onkologjikut, detyrim paraqitje, shpërdorim detyre. Drilona Kishta, ish specialiste pranë QSOT, banuese në Amerikë, detyrim paraqitje, shpërdorim detyre. Halil Gashi, administratori klinikës Megis, detyrim paraqitje. Florian Marku, administrator farmacie, arrest shtëpie, fshehje e të ardhurave.